Plazhe e të njohura dhe të populluara në sezonin e verës, a i Durrësit dhe i Livadhit, po përballen me një situatë pazakont, ato duken të braktisura, pasi mungojnë pushuesit. Faktori kryesor për këtë situatë është rritja e çmimit për shërbime turistike. Operatori i sistemit të transmitimit MAN të një raporti ka treguar se ndërprerja energjetike datës 21 qershor ndodhi për shkak të punimeve në rrugën Thuman-Kashar dhe jo nga mingarkesa e rrjetit apo temperaturat e larta, siç tha ministri Balluku. Adrian Pepkola, 24 vjeç, mbeti i vrarë ditën e djeshme pas një sherri në një lokal në fshatin Breglum të Tropojës. Autori 40 vjeçar, Sajmir Sadiku, është arratisur, ndërsa policia ka arrestuar 5 persona të tjerë për moskallëzim krimi. Zonja dhe zotrinj, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin informativ këtu në TV-dheu. Plazhet e njohura dhe të populluara në stinën e verës, ai Durrësit dhe i Livadhit, po përballen me një situatë të pazakont, pasi mungojnë pushuesit. Faktori kryesor për këtë situatë është rritja e çmimit të shërbimeve turistike. Plazhet e njohura të Shqipërisë po përballen me një situatë të pazakont këtë verë. Fotot e fundit nga plazhet e Durrësit dhe Livadhit tregojnë shezlonget bosh. Një pamje rrallë për sezonin turistik. Në plazhin e Durrësit, zakonisht të mbushur plot me turistë, shezlonget duken të braktisura, me vetëm pak pushues të shpërndar përgjatë vijës bregdetare. Një situatë ngjashme është vërejtur edhe në plazhin e Livadhit, një destinacion i preferuar për turistët vendas dhe të huaj. Kjo situatë mund të jetë rezultati disa faktorëve, por më së shumti, faji mbetet rritjes së çmimeve të shërbimeve turistike. Gjithashtu disa besojnë se rritja e destinacioneve të tjera turistike në rajon ka ndikuar në uljen e numrit të turistëve që zgjedhin Shqipërinë për pushimet e tyre verore. Operatori i sistemit të transmetimit MAN të një raporti ka treguar se ndërprerja energjike e datës 21 qershor ndodhi për shkak të punimeve në rrugën Thuman-Kashar dhe jo nga mbingarkesa e rrjetit apo temperaturat e larta, siç tha ministria. Arsyeja e vërtet përse u ndërpre papritur energjia elektrike më 21 qershor të këtij viti nuk ishte mbingarkesa e rrjetit për shkak të temperaturave të larta, siç tha ministria. Një raport nga UST sugjeron se problemi nisi në Shqipëri, jo në Malin e Zi. Tre linje transmetimi ishin jashtë funksionit për shkak të punimeve për rrugët e reja si Thuman-Kashar. Në momentin e ndërprerjes, Shqipëria po importonte energji nga Greqia dhe eksportonte në Malin e Zi. Një avari në Malin e Zi ndodhi në orën 12:09 minuta dhe 12 minuta më vonë, kolapsi preku 4 shtete. Raporti i UST-s tekson se linjat e stakuara për punime publike ndikuan rënd në situatë. Ekspertët sugjerojnë se ndërmarrja e UST-s që duhej të vendoste shtyllat portative nuk u angazhua, por u përdorën kompani private që rezultuan në stakime të zgjatura të linjave. Kjo shkaktoi kolapsin e rrjetit në 4 shtete. Një 27 vjeçar bëri një kallëzim të rrem në polici se i kishin vjedhur makinën me qëllim që të përfitonte 60.000 euro nga kompania e sigurimit. Makina e fsheu në një garazh në Tiranë është sekuestruar nga policia në cilësinë e provës materiale, ndërsa 27 vjeçari po hetohet në gjendje të lirë. Një njeri në Shqipëri është arrestuar për kallëzim të rrem pasi pretendoi se i kishin vjedhur makinën me qëllim përfitimin e një kompensimi prej 60.000 euro. Autoritetet zbuluan se dërëndësimi ishte i falsifikuar dhe tani ai përballet me pasojat e rënda ligjore. Strukturat hetimore të Komisariatit të Policisë Vlorë, me njëherë pas marrjes së kallëzimit nga shtetasi me iniciale KÇ banues në Itali, se në Zvërneci kishin vjedhur automjetin e tij tip Range Rover me targa italiane me vlerën 60.000 euro, organizuan punën për zbardhjen e këtij rasti. Nga veprimet hetimore, bazuar edhe në pamjet filmike të siguruara, rezultoi se shtetasi KÇ kishte bërë kallëzim të rrem për vjedhjen e automjetit të tij me qëllim përfitimin e kompensimit me vlerën 60.000 euro nga kompania e siguracionit të automjetit, informon policia. Në vijim të veprimeve u referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin KÇ 27 vjeç banues në Itali. Si rezultati kontrolleve të kryera në bashkëpunim me Komisariatin e Policisë nr. 4, u gjeti fshehur në një garazh në Tiranë automjeti tip Range Rover, i cili u sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Adrian Pepkola, 24 vjeç, mbeti i vrarë ditën e djeshme pas një sherri në një lokal në fshatin Breglum të Tropojës. Autori 40 vjeçar Sajmir Sadiku është arratisur, ndërsa policia ka ndaluar persona të tjerë për moskallëzim krimi. Një sherr masiv është regjistruar pas ditën e djeshme në fshatin Breglum në Tropojë.
ku përpasoj ka humbur jetën një 24 vjeçar dhe dy të tjerë kanë mbetur të lënduar. Sherri ndodhi rreth orës 17 të së njëjtës në një lokal të fshatit, ku 6 persona kanë plagosur me mjete prerëse shtetasit VP 32 vjeç, vllain e tij AB 24 vjeç dhe SK 45 vjeç. Si pasoj e plakëve që mori, 24 vjeçari ndroi jetë në spital pak orë më vonë, ndërsa dy të lënduarit e tjerë vijojnë të jenë në kujdesin e mjekëve. Policia deri më tani ka arrestuar 5 persona që morën pjesë në ngjarje dhe tentuan të fshehin provat. Nga ana tjetër, autori dyshuar i krimit, shtetasi SS 40 vjeç, nuk është arrestuar ende dhe vijon të jetë në kërkim. Mbrëmje e nedihshme u mbajt protesta e thirrur nga opozita, protestuesit kërkuan ndërheqjen e kryeministrit Edi Rama dhe formimin e një qeverie teknike. Mbrëmje e nedihshme 11 korrik 2024, Tirana u bë skena një proteste të madhe të organizuar nga opozita kundër qeverisë së kryeministrit Edi Rama. Protesta ishte organizuar nga Partia Demokratike dhe mbështetësit e saj të udhëhequr nga Sali Berisha. Demonstruesit u mblodhën për të shprehur pakënaqësitë e tyre ndaj qeverisë, duke akuzuar atë për korrupsion dhe keq përdorim të pasurive publike. Protesta filloi me tubime dhe fjalime të ndryshme, duke përfshirë ato të Berishës dhe figurave të tjera të opozitës. Demonstruesit marshuan drejt institucioneve kryesore qeveritare, si Kryeministria dhe Bashkia e Tiranës, ku hodhën molotov dhe tymuese drejt ndërtesave qeveritare. Tubimi zgjati për rreth 3 orë dhe përfundoi para selisë së Partisë Demokratike. Protestuesit kërkonin ndërheqjen e kryeministrit Edi Rama dhe formimin e një qeverie teknike që të organizonte zgjedhje të reja. Pavarësisht tensioneve dhe përplasjeve me policinë, protesta përfundoi pa incidente të mëdha. Kanë kaluar 29 vite nga masakra e Srebrenicës dhe ende nuk është vënë drejtësi. Më 11 korrik të çdo viti, familjarët e viktimave kujtojnë të afërmit të tyre, mbi 8300 burra dhe djem u ekzekutuan nga serbët dhe u hodhën në varre masive. Masakra e Srebrenicës është një nga ngjarjet më të tmerrshme të luftës së Bosnjës 1992, 1995. Dhe një nga aktet më të rënda të gjenocidit në Europë pas luftës së dytë botërore. Kjo masakër ndodhi në korrik të vitit 1995 në qytetin e Srebrenicës, në lindje të Bosnjës dhe Hercegovinës. Në kohën e luftës, Srebrenica ishte shpallur një zonë sigurt nga Kombet e Bashkuara dhe ishte mbrojtur nga paqëruajtësit e OKB-s. Megjithatë, forcat serbe të Bosnjës, në udhëheqjen e generalit Ratko Mladić, sulmuan qytetin në korrik të vitit 1995. Pas pushtimit të qytetit, forcat serbe të Bosnjës ndan burra dhe djemt musliman të Bosnjës nga gratë dhe fëmijët. Burra dhe djemt, në total 8300, u ekzekutuan në mënyrë sistematike dhe trupat e tyre u hodhën në varre masive. Gratë dhe fëmijët u dëbuan nga zona. Çdo vit në 11 korrik mbahet një ceremoni përkujtimore në Srebrenicë për të nderuar viktimat e masakrës. Familjarët e të mbijetuarit e masakrës mblidhen për të kujtuar të dashurit e tyre dhe për të kërkuar drejtësi. Masakra e Srebrenicës mbetet një plagë e thellë në historinë e Bosnjës dhe Hercegovinës. Alek Soros, djali i miliarderit George Soros, është fejuar me partneren e tij 48 vjeçare Huma Abedin, e cila është një nga bashkëpunëtoret më besnike të Hillary Clinton dhe ish bashkëshortja e Anthony Weiner, i dënuar për pedofili. Në celebrit të famshëm të David Horowitz dhe Richard Poe, Partia Hije, do të shtohej edhe një kapitull tjetër, do të ishte pikërisht martesa e Alek Soros me besniken e Hillary Clinton dhe të quhej pasardhësit. Ky libër i botuar në vitin 2007 tregon qartazi se si njerëzit e fuqishëm si George Soros, Hillary Clinton dhe radikalët e viteve 60 morën kontrollin e Partisë Demokratike. Njerëzit e fuqishëm janë terroristët e vërtet kundër Amerikës, janë ata që fshehurazi dhe në pabesi ngjallin përçarje, transformojnë në heshtje institucionet shoqërore, kulturore dhe politike të Amerikës për më shumë se një brez. George Soros është aty gjithmonë duke mbështetur çdo politik që shkel njerëzimin dhe stabilizon kombet. Huma Abedin, pasardhësja e Hillary-t dhe marioneta e familjes Soros, është ura që do të bëjë të mundur kalimin dhe afrimin e regjimit radikal në Amerikë. Martesa është bërë me laps dhe letër, nisur nga ambicia, martesë politike, jo për dashuri. Është pikërisht ky momenti që poshtërsia i delegohet pasardhësve. Nuk duhet të habitemi që Alek Soros të rishkruaj kushtetutën e Amerikës e më pas të vijojë me transformimin e shoqërisë, pikërisht asaj shoqërie që Karl Popper
I shkroi në vitin 1950 pa e ditur kërcënimin që do t'i kanosej asaj, edhe pse në të u identifikuan disa nga kontradiktat e George Soros për vizionin që kishte. Pra, duke i qartë atëherë, edhe më qartë sot, se babai i dhëndrit të ri e ka më të lehtë ta shkatërrojë se sa ta krijojë shoqërinë. Zonja dhe zotrinë, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, bashkë me Luta Kofshin.